Bashkimi Evropian dhe rritani ka dhën 14 milion euro maqedonisë për bala të sukses shumë e krizën e refugjatve. Dekleroj, Euroambasadori Samuel Shbogar gjatë vizitës së djeshme, një erit vizitës e partë të punës në qendrën transitore të pranimit në Gjevgjeli. Vëndet antare të bashkimit Evropian vërtit shumë shpejt reagua në thirjen e vëndit të huaj, që t'indimojnë në bala me krizën migruese, dhe për këtë do doja me këtë rast të falenderohem. Aktualisht këtu gjendën edhe 166 shëroje të huaja kufitare policore, të cilët i ndimojnë vëndituaj në sigurimin e kufirit, tha është bogar. Eurokomisioneri shtoj është bindur që në qendrën transitore të pranimit të gjevgjeli sa i përket krizës migruese, gjithashtu është nën në kontrol dhe se mjetë që je bashkimi evropian shpenzojnë në mënyrë të menqur për rushim, shpenzime rrugore dhe akomodimin e forcave të huaja policore, si dhe për blerjen e pajisive të nevojshme për mbikëqyrjen e kufirit dhe për regjistrimin e migrantëve. A i shtojë se Bashkimi Evropian Ministrisë të Punve të Brënçme i siguroj mjete për blerjen e 33 automjeteve të terenit Ministrisë Shëndecis i siguroj mjete për pajisin ambulancave për migrantë, ndërsa komunës të gjevgjelis, Bashkimi Evropian i ndimoj të blejë pajisje për menajim të sukseshëm me mbeturinat e forta që përbëhet prej automjeteve komunale dhe eskavator, si dhe mjete për ndërtimin e një mini deponie. Zhbëgar teksoj se qështja me migrantët edhe më Matej paracit prioritet të lartë për bashkimin evropian.